Që unë të flas dhe për këtë gjën, që të hapi ti prime me këtë gjën, që nuk është Mateo. A mërë ti tash? Ja, e di ky. Brikena nuk është hap, e di qa prime është ka bo Brikena, unë e di. Ka bërë prime që ishin xheloza gocat se kjo është u shpall e preferuar, kjo situatë, asnjë tjetër, dhe të gjitha situatet e tjera kanë qenë këto. Me insulin. Me insulin, pra, me gjilpona dhe me serume, që këta bëshin pushim, aty i jepesh ore. Do zgjoheni ju apo? Po tani që do bëni? A, ngecën. Pa. Kaq, pa? Ja thash më dhe Mateo çfarë. Ajo gocë nuk ka pikë interesi për ty edhe. Jo, është loja, mo. Ose Është lojë, mo, vlla. një opsion tjetër që Edhe mund t'jap. është situata këtu që Brikena deri sot nuk ka kriju një situatë tjetër. Asnjë. Ja thash dje. Tani si do ta vazhdoj Ja nga thash këtu? dje, ka qenë Krusita prezente. Ore, si do të vazhdoj nga këtu e tutje? I duhet një përputhen. Me insulin. Pa tjetër, se vetë s'di ta bëj. S'di, se s'është. S'është aftë. Ti e ke kuptu? Jo, e di qa kishte, di ku ishte problemi? Po, di ku ishte problemi, më tha dje ky. Qa do merresh ti nesër? Ky më thot mu, ti je pushim, ti s'ke qa bën, qa... Fillon me Senaldën. Bravo. Ha, Po pastaj? Senaldo. Masi more Po pastaj? këshillat e Senaldës. Po pastaj? Pastaj dole ke unë. Masi Te ty varova pa punë ke tjetër. ty. Ty pa tjetër. Pastaj dole ke kjo Kush është ajo? Brikena. Ja. Ina. Jo, Brikena, kush pra? Brikena. Brikena pra? Që si mri roje. Hajde, hajde, hajde. Ma tha ky, ma tha, ma Ja, tha. ja, ma tha. Hajde, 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 hajde. Jo, ke të folë edhe pa ta Se ke dhe bodyguard. Ke të thamë Brikena Ke dhe- nuk ka kapacitet, nuk ka ke dhe- situata tjera ke dhe bodyguard, ke dhe bodyguard, ke dhe bodyguard nga mbrapa. Ke bodyguard, ke bodyguard, si si e ka unë bodyguardin. E, no, ne, hajde shpejt, hajde ikim atje. Si po e përndjekën? Hajde me mua, hajde, hajde se do ikim me i vend. Hajde tregoj gjë, hajde. Nuk përballet Hajde. burraj. Shive bodyguardin, bodyguardin, bodyguardin. Hajde Ka dhënë përballë prova. burrë, Ty të rish, roje. Ka dhënë prova. Roje. Miri, je Roje. xhelosës se doja t'ja bëje ti surprizën mor? Selinit, po s'ja Ore, bën dot. shive normali valla, Ja, roja. po do, do, Jena ja bo me bëj roja, Selinit valla. surprizën. Ço kështu. E di shive tani. E di kush është gjëja më e bukur, një gjë, një gjë çik. Ama një gjë çik këtu s'është e bukur fare. Jo, përveç se kam një S'ta Ke frikë. Përballet me burraj. Po ti jo. Jo, çfarë i bëj kësaj që thot mos ndërhyj. Ti do të ri kush është ajo vëlla? As Mos ndërhyj, thot. Ja, ja. Jo, Ti thërri. ti me thon, hajde këtu zotri. Sa mirë kur ndër. Hajde përballu, ole përush. Doja t'ja bëje dhuratën Selinit ti, ha? bodyguardi. Ti do t'ja bësh Ej, dhuratën o Selinit, Senato, po s'ja kape bën çik të dot. tjetër, kape se shumë e S'ja fort bën dot fare. ti, o, burri Unë kam pa, martuar. unë kam pa për shembull, O i kam pa djegur. njerëz që kanë roje. O i djegur. Kam parë njerëz që kanë Do bodyguard. doje t'ja bëje dhuratën Po, ro, Selinit, që po ka s'ja edhe bën dot. roje, E qa bën e kape cila me ka dhe Brikenën? bodyguard. O, S'kisha njeri pa na i jetë. Kurrë ke Selinit. Përballja juaj, Kurrë ke përballja Selinit. juaj. Po, Rregullojeni se kam bashkë me telefon, njëri tjetrin. Dhe Rregullojeni me njëri fundi, tjetrin. kur të bish, atëherë do thosh jam i dashuruar me këtë vajzë, se vetëm ajo të ka ngel për të thënë. Hajde, hajde. Vetëm ajo të ka ngel. Hajde. Ole S'kan përosh, gjë, pse Kam s'përballet? lon tanin. Pse s'përballet? O Kam lon frikacak. tanin. O